Pyes çdo qytetar, si u zgjodh Blendi Gonxhja, si u zgjodh Sara Mile, si u zgjodhën lista e banditëve në para, që u, më falni, e kandidatëve që u mbështetën nga banditët në parlament. Pra, kemi të bëjmë me sharrimin e këtij parimi themelor që zgjedhjet i bën i dëshmon farsë që Shqipëria pati farsë elektorale të cilën njerëzit e lirë kurrë nuk mund ta pranojnë. Një. Do më falni. Në këto zgjedhje dhe në këtë vend u shkel një parim tjetër ndër më themelorët e një sistemi demokratik. Parimi që ndan kusht që ndan shtetin ligjor nga shteti partiak. Dhe kjo ndodhi jo në një, në mijëra, mijëra, mijëra raste. Çfarë thotë pika 5 presje fraksion 4? Zotohem për një ndarje të qartë të shtetit dhe partive politike. Në veçanti, partitë politike nuk do të përzihen me shtetin. Ja pra, ja pra çfarë përcakton dokumenti ndërkombëtar për zgjedhje të drejta. Që në momentin kur ti garon me parti shtet, ato s'janë zgjedhje, po janë farsë. Janë farsë elektorale. Merr fund procesi zgjedhor. Merr fund procesi zgjedhor, sepse garë nuk ka. Gara është fiktive, për arsye se ti ke në fushë, në ndeshje, një shtet që ka mbrapa buxhete miliardash, që ka një logjistikë të pafundme, që ka të gjitha mjetet e dhunës dhe një apo disa forca politike pa asnjë lloj mjeti mbrojtës ndaj këtij shteti barbar në raport me zgjedhjet, në raport me zgjedhjet. Pra, të dashur qytetarë dhe qytetare, zgjedhjet nuk ishin. Kjo ishte një farsë e turpshme elektorale, më e turpshmja në historinë, më e turpshmja në historinë 32 vjeçare të pluralizmit në Shqipëri. Në këto zgjedhje, si kurrë më parë, shteti i tërë doli lakuriq në shëmtinë e tij kundër qytetarëve, për të bërë presione nga më të ndryshme, përdori të gjitha mjetet e tij, përdori nëpunësit e tij të pandërgjegjshëm kriminal elektoral, për forma nga më të ndryshme presioni. Ndaj të dashur qytetarë, dijeni se me 11 maj ka ndodhur një gjëmë e madhe për demokracinë shqiptare. Referojuni këtij dokumenti ndërkombëtar, dokumentit të Kopenhagenit, i detyrueshëm për çdo vend demokratik që zhvillon zgjedhje dhe zgjedh qeverinë me votë të qytetarëve. Kur ndonjëherë Një shtet i transform, një parti e transformuar në shtet dhe mafie, nuk është vërsulur më me egërsi ndaj qytetarëve shqiptarë siç është vërsulur narkoshteti i Edi Ramës dhe ju lutem lexoni pikën 5 fraksion 4 të dokumentit të Kopenhagenit mbi dimensionin njerëzor të hapësirës së OSBE-së, i cili është dokumenti standard i parimeve ndërkombëtare për zgjedhjet dhe të gjitha liritë dhe të drejtat njerëzore.